29 mjes Po pse s'e du moshën, mos bëna disa vajza të vështira, mo që jashtë ta them sa jam. Mos e thuj pra tash. 40 jam unë, 40. Jo ti, jo. Unë, unë, unë flas për vete. Që po flet për mua, po unë e di sa je ti, e di ti sa jam unë. Unë sa t'jap unë ty, unë t'jap E, sa mirë, e, sa mirë. 32 t'jap unë. E sa mirë, sa shu shkojmë nga 25 të dy ne. Ja, 32. Shkojmë nga 25. 32. Je nga 25 shkojmë. Thash, kam, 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 kam. Urdhon. Do peshosh fjalët nga vjeçët. Edhe herë? Do peshosh fjalët nga vjeçët, them që e pyet për moshën. Do peshosh fjalët nga? Vjeçët. Nga vi, vitet. Po, nga sa vjeç është. Jo, mo, isha të pyet për tjera gjëra, kishim 10 kosh, tjetër. 10 kaçile. 10 kosh, 10 kaçile. 10 kosh, 10 kaçile, di di. Po pse na vun të dy për herë, po? Se çfarë dish është? Mm, Ka lezet. Po do iki Si tani, që është si, po po të ikin, e? Ja, ma se Po s'vje ik keq. tani, u ik kjo, u ik kjo, u ik unë. Po pse, s'vje keq që ikën tani? Po loja është, mor, sa do ik në Irak, mor burr. Do do A më lej këto se këto i i me më. të tepër Po kur më thu mos do ik në Irak, po se di ne. ne. Po, se do pse ku do shkosh ti? Shtëpi time. Myslim shë aty. Aty e di. Po do vish edhe ti. U. U. Ti ke ken po. Ja isha. Isha. Po pse thu 9 herë, se këtu ma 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 prishë qejfin, pse thu 9 herë? Ç'a 9 herë? Që the 9 herë jena taku. Po katër herë në koncert, Po pesë herë. katër në fare koncert. ato si qyj ato katër Po herë. pra, ata Pesë sot, herë, jena pesë taku në pesë herë, sigurt? Numëroj çik. Po.